I kthyer tashmë në një traditë, edhe këtë fund viti nuk ishte si të mungonte koncerti i rallës i orkestrës së harqeve të qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu në Durrës. Në sallën e Pallatit të Kulturës, në dirigjimin e maestros Petrika Afezolli, u zhvillua koncerti me rastin e festave të dhjetorit. Në repertor u luajtën pjesë të njohura botërore nga Strauss, Kuriçi, por dhe valsi patriotët. Dirigjenti Afezolli tha se veçanta e këtij koncerti ishte pjesëmarrja e jashtëzakonshme e divës shqiptare të teatrit të operës dhe baletit Eva Golemi. Veçanta e këtij koncerti është që pjesëmarrja e këngëtares të mirë njohur divës shqiptare Eve Golemi ishte një ngjarje që shënon cilësi dhe një eveniment të rëndësishëm në rrugtimin, po themi, të kësaj orkestre. Sepse tre arjet e kënduara nga Eva ishit një profil jashtëmasi lart artistik që dhe në bashkëpunimin dhe nivelin e të dy faktorëve të orkestrës dhe të solistit pati një armëzim total dhe shumë të mirë. Kjo mbrëmje plot surpriza kishte dhe të veçanta të tjera sepse u interpretua për herë të parë në Shqipëri valsi patinatorët. Më e veçanta e gjithë aktivitetit ishte valsi patinatorët për herë të parë që luan në Shqipëri e kompozitorit francez Emil Waldo Teufel, një vepër jashtëmase e këndshme, shumë brillante, me efekt, që orkestra e përcolli fal një përshtatje që u bë për këtë formacion nga kolegu im i nderuar Alqi Lepuri. Në koncert merrte pjesë gjithashtu kuarteti i shkollës së mesme artistike Jani Kukuzeli dhe prezantimi i tyre dinjitos sipas mjeshtri tregon faktin që tradita e kësaj shkolle do të vazhdoj. Futje disa numrave të veçantë të rinj, kryesisht me një kuintet frymet të shkollës muzikës Jani Kukuzeli dhe pesë të rinj që në klasën e pedagogut Piero Sota, krijuar një tjetër profil të koncertit, sepse është dhe ideja e një perspektive të vazhdimësisë që shkolla ka pasur dhe ka nxjerrë goxha emra dhe talente. Dhe ajo ishte një nga numrat e kurorizuar shumë pozitivisht dhe tregoi një vlerë që shkolla muzikës si furnizuese e jetës artistike të qytetit do vazhdojë. Orkestra e harqeve është padyshim një nga vlerat e shtuara të qytetit.